Të lutem, jo. Ska. Zotri. Të lutem. Ulu poshtë. Ulu atje në vend. Ulu në vend se të sjaroj unë për emrin. Ulu në vend atje njëherë dhe mos dilë aty. Ulu të vendin. Të lutem, edhe njëherë, gjë. Zoti Morizi i foli në emër të grupit. Qose ke probleme me fjalën e tij që ka folën emër të grupit, ulu dhe diskuton grup, jo në parlament. Qartë, ulu dhe diskuton grup, jo në parlament. Zoti Balla, fjalën në emër të grupit Partisë Socialiste. Uluni. Ulu poshtë. Nuk ulesh. Po të rejtë vëmëndjen. Në qofë se do të vazhdosh të mbaqë foltoren, për jashtoj është asansa. Të lutem vazhdo, ullu pështë. Ullu. Ullu të mos marë masë të shqitë. Me vjen keqë, je burri më që ullu të shqitë. Ullu. Replikën bëhen grupë. Ullu. Ullu se po mba foltoren blokuar. Atëre do zbatoj regulorën. Ka kaluar një minutë, në qoftë se vazhdo dhe një minutë, prej ashtu është në seancë. Në regull. Pasi të kam parlajmëruar, po më banë të blokuar 2 minuta, si pas e regullit, sa të plëfësat minutashi, atëherë, zoti deputet, mbështetet rregullorja si i përjashtuar në seanca. 2 minuta pushim sa deputeti lëshoi sallën e parlamentit.